Ja do të thot kjo që nga ana juaj nuk do të ketë më asnjë përpjekje për t'ju drejtuar gjykatës kushtetuese paktën për rastin e zonjës Gjashka. E kuptoni çfarë pyetje na bëni? E kuptoj sepse jeni po ju që na pyesni pse nuk i çoni komisionit hetimor ku na erozuan, pse nuk i çonin gjykatë kushtetuese. Do i kishim çuar në gjykatë kushtetuese, do na kishë dhënë drejt gjykata kushtetuese, do vinin këta dhe do votonin dhe jeni poshtë vendimin. Por çfarë duhet shkojmë ne tani prap gjykatë kushtetuese? Ata prap do të vendosin njëjtën gjë, se nuk besoj që janë ai nivel sa të ndryshojnë vendimarrje me qenë se si ka pëlqyer vendimarrja parë Edi Ramës, ne do vim po prapë te këta. Dhe këta do thonë po që e vendim kundër Edi Ramës, po që e vendim kundër Olsi Ramës, po që e vendim kundër Olta Gjaçkës, ky vendim nuk ka asnjë vlerë. Ju e mban për llogari të dy oligarkëve që kanë marrë po me letrat falsifikuara në shkeljet ligjit portin e limonit në Sarand, doli dhe sulmoi Spakun. Pra ky njëri e përdor Spakun dhe institucionet e drejtësisë dhe reformën e drejtësisë vetëm për propagandë. Dhe vetëm për rastet kur ky e ka nën kontroll dhe i pëlqejnë vendimet e drejtësisë, kur nuk i pëlqejnë i trajton institucionet e drejtësisë si letër higjienike. Sot Edi Rama e ka trajtuar gjykatën kushtetuese si letër higjienike. Kur hyn në punë e përdor, ku si hyn e hedh te koshi. Do shta pak muaj më vonë do të vi projekt vendimi për rritjen e pagës së antarëve të gjykatës kushtetuese. Do të keni një çasje? Për këtë pyesni zotin Basha sa e ishte i gatshëm të votonte rritjen e pagave të antarëve të gjykatës kushtetuese. Qëndrimi jon ka qenë i qartë, gjykata kushtetuese qëndron në majën e piramidave të pagës. Sot kuptum që dha të pagë që merr e merr kot. Nuk justifikon dot pagën që merr. Nëse vendimet nuk janë të detyrueshme për zbatim dhe kur Edi Rama ja hedh vendimin kosh, nuk kanë as guximin për të komentuar, meqense ju e paskani pyetur, megjithë çfarë do thoshte ajo, s'kishte shtoshte sigurisht, por nga sot e marrin dhe këtë pak që marrin e marrin kot. Unë se kuptoj pse do duhet nga sot të ekzistojë gjykata kushtetuese. Me këtë vendim praktikisht gjykata kushtetuese është shkrirë.